Ndodhemi këtu pranë magjistrales Prishtinë Mitrovicë në Vushtrri, në vendin në të cilin do ta ndërtojmë rrethrrotullimin që u krijon qasje në këtë magjistrale dhe në 5000 hektar tokë që i kanë në anën tjetër të magjistrales, tri Dumnicave dhe gjithashtu edhe lagjes Cakaj të Stanovcit. Kjo është një padrejtësi e gjatë e cila do të rregullohet me këtë rrethrrotullim që do të jetë përafërsisht i njëjtë me atë në Pestovë, ashtu që fermerët e këtyre fshatrave kur të dalin në magjistrale të mos rrezikohen dhe gjithashtu le të mos harrojmë se ka fëmijë të cilët e kanë humbur jetën si nxënësa të shkollave kur janë detyruar që të kalojnë në anën tjetër të magjistrales. Pra, rreziku do të merr fund dhe rrethrrotullimi do të ndërtohet. Faleminderit shumë për durimin që kemi pasur e ne zotohemi para jush se kjo do të ndryshojë. Këtu jam së bashku me kryetarin e ardhshëm të Komunës së Vushtrrisë, Dr. Sylejman Mehollin dhe gjithashtu me bashkëpunëtorin e kolegun tonë, ish kryetarin e mirë të Vushtrrisë, Xhafer Tahiri. Pas rastit të rrëmbimit dhe plagosjes së një qytetari serb me shtetësi kosovare që dyshohet të ketë ndodhur nga xhandarmëria serbe brenda kufirit të Kosovës në Leposaviq, ka folur kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti. Shefi në detyrë i qeverisë thotë se presidenti i Serbisë Aleksandër Vuçiq ka nisur përndjekjen e serbëve të integruar në institucionet e Kosovës. Fqinji ynë verior, përveç se është agresor është dhe agresiv. Vazhdimisht bën sulme, kërcënon e provokon. Së fundmi është e qartë që Serbia është dorëzuar para Republikës së Kosovës dhe para shqiptarëve. Ajo tash i ka në shenjestër serbët, të cilët janë integruar në Kosovë, që punojnë për të mirën e komunitetit serb dhe të cilët nuk i kanë librezat e partisë së presidentit të Serbisë Vuçiq atje, deklaroi ai. Sipas tij, Serbia është drejtuar kah Kremlinit e jo Europës, ashtu siç është rreshtuar Kosova. Kosova dhe Serbia, dy shtete fqinje, Kosova shtet demokratik me paqe e siguri, me ligjshmëri dhe rend publik, ndërkaq Serbia shtet autokratik, armiqësor, i orientuar kah verilindja, pra nga Kremlini dhe gjithashtu me aspirata ekspansioniste e hegjemoniste në Ballkan. Ne jemi të orientuar kah Perëndimit dhe kah Bashkimit Europian dhe NATO-ja, deklaroi Kurti. Nga sheshi i veriut të Mitrovicës, Kurti kërkoi sanksione Serbisë nga BE-ja dhe NATO, meqë sipas tij, ajo përbën kërcënim për vendet e Ballkanit. Andaj, Është e domosdoshme që faktorët ndërkombëtarë, bashkësia ndërkombëtare në përgjithësi e posaçërisht Bashkimi Europian dhe NATO-ja, t'i bëjnë trysni Beogradit, të vendosin Serbinë nën sanksione, sepse ajo po i lufton serbët në Kosovë, të cilët dëshirojnë të jetojnë në paqe e në liri, për të cilët janë garant si në Qeverinë e Republikës, meqenëse unë nuk jam kryeministër vetëm i shqiptarëve, por edhe i të tjerëve, përfshirë serbët që janë rreth 4% e popullsisë së Kosovës. Kurti ka një thirrje edhe për serbët në katër komunat veriore, Kushtetutshmëria, ligjshmëria, paqja e siguria, rendi publik do të jenë cep më cep Republikës sonë, tërë kohën për të gjithë, pa dallim, për inat të askujt, por për të mirën publike e qytetare, andaj edhe organet e Kosovës edhe në aspektin e sigurisë por edhe në aspektin social do të jenë pranë qytetarëve pa diskriminuar favorizuar asnjë njeri, Pra ne ftojmë serbët në veri të Mitrovicës që të bashkëpunojmë në organet e shtetit të Kosovës për arsye se edhe ata aty kontribuojnë me tatime e njëkohësisht është dëshmuar që jo vetëm Policia e Kosovës por edhe zyrtarë të tjerë të shtetit janë profesionistë të cilët shërbejnë me përkushtim dhe pa dallim. Rasti i rrëmbimit të Milan Vukasinoviq më 1 nëntor në Leposaviq po hetohet nga organet e rendit në Kosovë. Dashuria tregohet edhe me buxhet, sidomos me buxhet, pra rritja e buxhetit të shtetit alokuar komunave të Kosovës është ngritje për 5 vjet për 59%, jo për 5%, jo për 9%, jo për 15%, jo për 19%, po për 59% qeveria jonë e juaj e Republikës ndan ma shumë për komunat vitin e ardhshëm se para 5 vjetëve. Ky është ai transformimi i madh të cilin ne kemi bërë duke kthyer vëmendjen kah komunat e Kosovës. E në veçanti në Prizren, Ndërtimi i rrugës Prizren-Prevallë, një projekt që lidh fshatrat me qytetin, duke sjellë zhvillim dhe mundësi të reja për të gjithë. Në rajonin e Prizrenit, për më pak se 4 vjet i kemi asfaltuar më shumë se 100 kilometra rrugë. Me Qeverinë e Republikës së Shqipërisë kemi ndërtuar bashkë rrugët Gorozhub-Pogaj, Kërstec-Pakisht, Zapod e Dobrun-Blinisht, që na afrojnë me Shqipërinë e që na e bashkojnë.